Rreth 1800 banor të fshatit Dublibar të komunës së Gjakovës ndonse me forcat të tyre kontribuan në rregullimin e asfaltimit të fshatrave të tyre si dhe në rregullimin e kanalizimit, megjithatë banorët tregojnë se sërish gjendja me infrastrukturë në fshatin e tyre nuk është e mirë. Në vitin 2013, këta banor participuan me 24.500 euro për asfaltimin e 5 km rrug, por, si pas tyre, komuna as nuk e kreu punën e as nuk u aktheu të holat. Problemi i kësoj rrugë ka fillu që është në vitin 2013, e cila komuniteti për asfaltimin e kësoj rrugë, afërsisht 5 km, ka dat disa mjetet të cilat janë kërku nga komuna. Tu kam edhe dokumentacionin. Komuniteti ka pagu 24.500 euro. Firma ka marrë kontratën, ka shty për një kohë për shkak të kushteve atmosferike edhe punimet nuk kanë filluar, nuk kena sërim tjetër. Veç se dim që në 2017 na kanë thonë nga komunja se do të ashtë në prioritet. Marrëveshja ka qenë mëna 110 ditëve, pas një nëshkrimit kontratë. Mjetet i kanë marrë, janë në zhvillogërinë komunale, për dedikume për çështjet rrugës. Jo, nuk na pritet, megjithëse kena si kryesi e fshatit kena shumë probleme me banorët këto. Mandej edhe kërcënime, kinse i kena kesh përdor mjetet. E shumë vjet më parë, në vitin 2004, banorët e fshatit Dublibar dhe dy fshatrave në afërsi participuan me 187.000 euro për rregullimin e kësaj rruge, e cila nuk u përfundua asnjëherë e tëra. Problemi këti asfaltit tash që ka fillu qyshtë 2004-2005. Më thonë prija të hirshit, e deri me tash hala, nuk është e përfundume. 500 metra që tash të në fillim këtu, edhe 1000 metra në përfundim atje në fshatin Bërdesan, janë të pa përfundume të shtresës dytë. Kjo neglizhencë e ministrisë. Participimi i komunitetit është prej 187.000 euro, tre fshatrat, Dublibare, Bërdesan, Vraniqë. Po ne këshim lutë ministrinë, që ta përfundon këtë projekt, ashtu si kur si ka fillu. Edhe mungesa e rrjetit të kanalizimit është një tjetër shqetësim i fshatarve, ndonë se ata me forcave tanake u munduan të zgjidhin këtë problem, por bërshimi ujrave të zeza është i dukshëm. Kanalizimi i mungon, ka pjesë lokale që banorët me vetë iniciativë gjatë viteve, mirë po dhe gjitha ato derdhen në pjesën qendrorët fshatit, pa me cilat mund i shifni edhe vetë, që është e hapur, kundërmon, dhe gjitha këto shkojnë e derdhen lomin e fshatit, brin shkollë ku edhe aty po thuj që lomi e ka marrë një pamje katastrofale. Kërkesa disa herë, disa projekte ka zgjat me vite këto edhe nuk kemi arrit me e përfundu për qështi. Nuk kemi marrë përgjigje se nuk ka mjete, pritet në të ardhmen, kur të hynë edhe gjitha rrugë tjera, që jo do të plotëson Kosova, bjenë ndo një projekte jashtëm ku da dim në, mirë po, deri me tani s'ka zgjidhje. Problemet, deri sa janë ujrat e hapëra, problemi është jo vetëm infeksioni, kësaj dhe kalojnë fëmijit, mandej ka kafshtë ndryshme, që është një borim i infeksionit përhershëm. Iniciativat të tilla për rregullimin e infrastrukturës nga vetë banorët janë të ralla, andaj banorët e fshatit Dublibar kërkojnë nga komuna e tyre, si dhe nga Ministria e Infrastrukturës, që t'i vazhdojnë punët e lëna në gjysmë. E tani rreth këtyre problemeve do të diskutojmë me të ftuarit në studio. E kemi Burim Meçën, drejtor i shërbimeve publike në Kuvendin Komunal të Gjakovës dhe Ndrec Përleshi, banor nga fshati Dublibar. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në emisionin tonë. Faleminderit që jeni me ne në studio. Keni bërë pak rrugë ku ashtu ka qenë me shi, megjithatë ndoshta po kontriboni për banorët e komunës suaj. Nuk e di nëse do të flasim njëherë pak me banorin, i cili edhe njëherë mund të na përshkruaj pak më detajisht rreth problemeve që i kanë, e më pas do të flasim edhe për zgjidhjen e këtyre problemeve. Unë thash edhe në kronikë se janë pak më të rralla rastet kur banorët me vetë iniciativë, me vetë financim, participojnë e kontribuojnë për rregullimin e problemeve të ndryshme në infrastrukturë. Një gjë të tillë keni bërë edhe ju. Sipari, ju falenderoj televizionin 21 që pendani këtë brëngë me ne. Fshati Dublibare me fshatrat
offer. Ka vite që me vetë kontributin, e keni vrejt edhe nga kronika që, po atë që prej 1988-ës kur rrëth 400.000 marka në atë kohë i sielësi që është me pare vetanake. Mande i ka ndodhë aksione tjera njeri pas tjetri deri që rruga pa përfundume që mos t'i përsëris 187.000 euro. Me shtyllat rrëms gjitha vetanake, me trafot rrëms, do të gjitha këto mjetet që për banorët kanë qenë një ngarkes. Deri te aksioni fundit që është për çështën në rrugë që kemi marrë vitin e kaluam, edhe tani që faktikisht kjo na ka dalë duket që pak më e komplikuar se ato të tjera. Edhe pse është edhe problemi i ujra o zeza, gjitha këto janë kry pjesa më e madhe, i kanë kryer deri te ajo pjesa qendrore që e vrejtë edhe ju, që i kanë kryer me mjetet vetanake, mirë pa ajo pjesa në mes, ka met bashkë në mesin e fshatit ku bjen në lumin e fshatit. Po, ndoshta dhe komuna e ka vrejt se keni mjaft mjetë dhe ju mund të regulloni vetë problemet. Nuk e di për ato me siguri. Se keni lënë pjesën qendrore. Pjesën qendrore, po me siguri gjithmonë ne jemi të prirur në atë që se ciljat pjesën individuale, mandejet të përgjithshme, ndoshta kjo është një e mete përgjithshme që nuk jemi bashkë shumë dashur me deshta të shkansh të përgjithshme. Ok, drejtorën e kemi këtu, jeni informuar sigurisht rreth iniciativave që kanë marrë banorët e Dublibarit, mirë po, po thonë se ju anë hargjuar mjetës, po kanë më? Po, normal, si shumë komunat e Kosovës, edhe komunat e Gjakovës është ka përballet me mbijetes, me gjendjen financiare të cilin është trashegu, dhe jemi në atë fazë që thjesht jemi duke mundu të japim shërbimet minimale qytetarëve. Komuna Gjakovës ka një rjetë të gjonë të rrugëve dhe të hapsirës, diku rrëth 87 fshatëna, apo në me vendbanime, përmi 110 vendbanime, dhe më dhënë lagjat të ndryshme, që te kalon gjdo komun tjetër me rjetin e gjonë të kanalizimeve, të rrugëve, me asfalt, rrugëve, me zhavër, dhe nevojat për mirëmbajtjen e tyre janë shumë të mëdha. Sa që mundësitë financiare, mundësitë buxhetore nuk e lejojnë, domethënë atë luksin e zhvillimit më të thjeshtë. Në aspektin në drejtorinë e shërbimeve publike, ku hin domethënë mirëmbajtja e aseteve, jo ndërtimi i ri, është në drejtorinë e zhvillimit ekonomik, kemi dikur rreth 1.5 milion euro buxhet, që është shumë pak për mirëmbajtjen e gjitha këtyre aseteve komunale. Po, sidoqoftë, gjatë këshillimeve dhe me drejtorinë e shërbimeve publike, unë njoftova për problemin e rrugës, dhe kjo rrugë është, projekti kësaj rrugë është bërë në fund të vitit 2013, dhe u shpallë të nderi prapë në fund të vitit 2013, është përzgjedhë kompania e cila do të realizon atë punë, mirë po mjetet të zëtune apo mjetet të alukune për këtë qëllim nuk kanë qenë edhe nuk egzistojnë ato mjetet. Si është mundur që të bëtë projektit në datë dhe kompania që do të bëjnë tërsa mjetet nuk janë atëherë? Si do të bëtë, a me qëfarë? Si do të bëtë, ajo është problemi maj madhe që edhe ne si komunë jemi ka përbalën dhe i tash. A do të ishte dashur njerë që të siguronë mjetët e më pas sektohet edhe viti? Në qëtë formë, do më dhënë kontratat të gjendit si e kina mërë, për këthej në pak në aspektin financiar, në punimet të kryrat dhe të fakturune për komunën e Gjakovës janë dikurat e 6 milion euro borgje. Dhe punimet të kontraktune e ndikurat 20 milion euro borgje. E ne mundësit financiare janë vetëm ndikurat 4.5 milion euro për investime kapitale, që janë krejt jashtë këtë në... Po, ajo që farë ka ndodhë, dhe të mjetët të janë, apo nuk janë, ajo në ndoshta nuk është qështje për cilin edhe mund të diskutojmë shumë. Mirë, po me këto mjetët që i keni, a është në prioritetet fshati Dublibarë? Këto mjetët që i kina, prioritet kryesor e kina saktu shtrijes së ujësielësit, mas pari në për zonat të cilat nuk kanë, dikurat 55% të fshatënave të komunës e Gjakovës nuk kanë ujësielës. E të do më dhoni kina pas fokusin matë. Për vitin 2015 nuk është planifiku, për shkak të vleftës e madhe, dikurat 60.000 euro është vlefta
e projektit të rrugëve, dikur rreth 5 km rrugë pritet më mështru, dhe do të është lënë për vitin 2016, mirë po, edhe ajo është shumë diskutabile për shkak vlerës së madhe, ne do të tentojmë që përmes Ministrisë Infrastrukturës të kërkojmë të mjete dhe të janisim realizimit të kësaj. Në 2016? Do të tentojmë edhe 2015. Po është vlerë e madhe, prandaj do të kërkojmë prej ministrisë që Po participimi që e kanë bërë banorët, çfarë kanë ndodhur me ato mjete? Jeni të informuar me qenë se parat janë dhënë veç? Ato mjete janë në komunën e Gjakovës. Domethënë janë destinuar për këtë qëllim dhe ato mjete ekzistojnë edhe për me vazhduar edhe këtë projekt. Do t'ju pritet deri 2015, 16, eventualisht 17. Eventualisht. Falenderojmë drejtorin për këto fjalë të mira, por zakonisht kur na jemi pak skeptik në këtë çështje. Pse jemi skeptik? Sepse jo pse drejtori i shërbimeve publike dhe kjo hyn që thanë në resorin e zhvillimit ekonomik, drejtorin. Mirë, po është problemi që ne kemi pas kontakt me kompania, drejtori kompanisë. Që e ka edhe tash momentalisht i ka kontratat me komunën, a i thot që një retraktive, letë na i pagun, komuna, unë do t'a filloj dhe derin 2017, letë a përfundon, a i mjetet gradualisht do t'a filloj punën, si pas kontratës. Në kryetari komunës, në thot që në 2017, do t'a keni në kontakte që i kemi pas, thot në 2017 do t'u vjera dhe. Ndërsa, në letra shkru ndryshi, këtu para kam, thot e, plani, tabela, investime u kapitalit komunës Gjakovës, 15-17, që nuk përmenet fare dublibarja. Do të thëtë, në planin për 2015-2017 nuk është. Këtu nuk është të planifikume. Drejtori tha, jo vetëm me 15-in, po këtu nuk është as 16, as 17. Kjo në brëngos. Dhe në brëngos të është qytetar. A mund bëtë do një gabim këtu, drejtora, po si është? Po, më sigurisht do një gabim, se sa po i mora informatën, do mëndë që projekti ju i do nga nështë shërtu dhe është lënë për 2016. Pra të së është as 15, as 17, do t'jetë me 2016. Po si do qëfë, ne do më thonë, do të tentojmë, do të që përmes fondeve të Ministrisë Infrastrukturës të realizohet. Faleminderit që edhe na të pashë, më dëvërtet është një projekti madhë. Nuk jemi për ata që ndoshta mu lanë dikun një projekt që si u i pjesë që po në mjërë graduali, një vit letë fillon pak s'pa, ku vitin tjetër, do mjetë tjera dhe mërëna 2-3 viteve letë përfundohet, që s'pa ku gjitha zona tjetë nga një investim, sa do i vogë, letë preken, letë anina dorën e shtetit edhe për investime banorë, që edhe ata që kanë marë iniciativa, janë pozita shumë palakmushme, që u tha edhe nga kronika, kanë probleme me bashkëratarët nesër për me marë, sepse kanë shumë kohë gjatë pa u bo investime. Unë nuk aludojnë ata qështjen e cilës qeveri njështë në pyjtje. Ashtë se banorëve nuk ju interesojnë shumë ajo qështje. Ju interesojnë rrugat cilën, ju interesojnë kanalizimi që kondrëmonë për shdo ditë. Këto janë probleme që dojnë me izirë. Po, drejtor, do të hyje dhe kanalizimi këtu në këtë regullimin kur do të bëtë të rrugës që ju po e përmendni që mund të jetë viti 2016? Është regull, do më dhe që së pare të regullon kanalizimi dhe ujnat edhe mandi të intervenohet edhe në rrugë. Pra ndaj do më dhe sëpare du të regullon kanalizimet edhe mandi në të bëtë edhe shtrimi i shtrejtës të asfaltit. Po si do qoftë, duke marë për basë që dretruja shërbimi publike e ka sanimin të rrugëve me asfalt, atër pjesët e cilat janë të dëmtune, apo pjesët e cilat nuk kanë përfundu në atë projektin e fillestar të juin, dhëtë vazhdojnë, është në projekt të tonin që në më dhënë edhe pjesa e dublibarës të botë a i sanim, dhe së shpeti firma do të vindë dhe do të abojnë sanimin e rrugve me asfalt. Adhe në fshatë. Në knaqër me përëmtimet? Me përëmtimet jemi të knaqëm. Ne po besojmë që ato do të realizohen. Besojmë fjallën e. Mira, atërës po e zgjasim, më tepër duke ditur që u premtu se do të bëz gjithja e problemeve të cilat ju i adresuat, ndërsa ne po e shfrydzojmë prezencën e juaj në studio, dhe pak më par patëm edhe dy ankesa që erdhën pikrisht nga komuna e Gjakovës, dhe ju thamë se du të merë një përgjigje atyre banorve, ishte nga fshati Bardhaneq, thëtë mungon rruga, kanalizimi, ujësjelë si ne nuk kemi qenë, si kemi parë se si është, por e përshkruan gjendjen si fare të keqe. Po ashtu ishte dhe Lagja Dardania, thot
rruga është tejet e dëmtuar, është gryer një herë kur ka qenë koha e votave, ashtu si shtuat e zgjedhjeve, ka mbet ashtu dhe ishte lagja Dardania, sigurisht bëhet fjalë për komunën e Gjakovës, qytetin. A keni ndonjë përgjigje për këta banorë se çfarë do të bëhet? Për rastin e parë, për fshatin e Bardhanic, që është prapë është lajmë i mirë, se rruga do të rregullohet, prapë do të rregullohet me investim të Ministrisë e Infrastrukturës. Ai premtimi është dhënë, tenderi është shpallë, firma është përzgjedhë. Po mjetet a janë këtu? Mjetet janë në Ministri, në më Ministri, okay. Vetëm i ka dhe mbi 6 diska mjerë, për këtë rrugë, dhe ajo rrugë së shpeti dhe të njësë mu realizu. Ajo është lojmi mirë. Po, brenda sa kohë e pritë që të përfundoj? Do të fillot me 2015, sigurisht, sepse 2014 veç përfundoj. Me 2014, tash do të fillot. Atash, po. Tash do të dhëmë procedurat e prokurimit, dhe më dhënë firma është përgjedhë dhe momentet sa të përfundojnë këto proceset e prokurimit, mund të fëse kushtet klimatike lejojnë, mund të vazhdojtë punë. Po, për tu për lagjën Dardania? Lagjën Dardania prapë hinë në atë lamine e mirëmbajtjes së rrugëve me asfalt. Këtë punë e kena njësë këtë mujë, dhe më dhëmë sanimin e rrugëve me asfalt, edhe tash nuk e di tash cila rrugë që lagjën Dardania është shumë e gjonë, po disa pjesë të lagjës Dardania do të shtronë së shpethje me asfalt. Ato pjesë të cilat kanë qenë të dëmtuarë. Mirë, drejtor, sot patet vetëm lajme të mira, në fakt i gëzuat gjithatat të cilët patën ankesa. Shpesojmë, t'i realizojmë. Natyresht, urojmë dhe ne do t'jemi më pas, do t'at qoftë në fshatin e juaj dhe vendet e tjera për t'parë realizimin e punëve të cilat do t'bën nga ana juaj. Falenderit. Jurojmë suksese, ju falenderojmë natyresht. Falenderit edhe juve që ishit në studion të.